Në Shqipëri, parlamenti po diskuton mbi projekt buxhetin e shtetit për vitin e ardhshëm. Qeveria dhe opozita shkëmbyen kritika për investimet dhe borxhit. Analistët në Shqipëri kanë pikpamje të ndryshme për rritjen e borxhit publik. Korrespondenti Liriana Golli ka përgatitur kronikën nga Tirana. Qeveria dhe opozita diskutuan sot në parlament projekt buxhetin e shtetit për vitin e ardhshëm midis mospajtimeve të thella se si duhet investuar dhe se si duhen shlyer borxhet vitin tjetër. Kryeministri Sali Berisha tha se ky projekt buxhet rrit mirëqenien e qytetarëve në shumë fusha, në ekonomi, infrastrukturë, arsim, bujqësi dhe çdo borxh i marr nga qeveria ka shkuar për investime që e rikthejnë fitimin e tyre. Ky buxhet për vitin në cilin miratohet për objektivat madhore që synon, për masat e ti, është buxheti më historik që është votuar në këtë parlament. Por opozita tha se projekt buxheti ri është jo realist dhe është mbushur me spekulime, ku tema më shqetësuese është sipas tyre shtimi i borxheve dhe heqja e kufive. Për të, deputetja socialiste opozitës Mimi Kodheli tha se qeveria merr borxhe dhe me to mburret se po rrit ekonominë dhe se sa shumë para ka në kulet. Plot 895 miliard lekë është borxhi që shqiptarët do të mbajnë mbi supe vitin që vjen, ose thënë në shifrë relative 62.6% e prodhimit kombëtar. Por kjo nuk do të jetë vetmja shifër tronditëse për ekonominë shqiptare. Qeveria e Shqipërisë, fuqi energjetike në rajonin e Ballkanit, ka 1.2 miliard borxhe në sistemin energjetik. Nga ana tjetër, analisti i çështjeve ekonomike dhe përfaqësuesi i organizatës Business Albania, Bardhi Sejdarësi, thotë se heqja e tavanit të borxhit është një nga problemet kryesore të këtij buxheti. Banka Botërore ka rekomanduar shlyerjen sa më parë të borxheve të vjetra dhe uljen graduale të stokut të borxhit. Qeveria, tha zoti Sejdarësi, duhet të planifikojë sa më parë që të kthejë borxhet firmave vendase dhe të huaja për punë publike të kryera prej tyre tashmë. Ajo që është e nevojshme të thuhet është qeveria ka mjaft borxhe që shkojnë diku te 200 deri në 220 milion euro, ndaj sipërmarrjeve private janë punë që janë kryer nga kompanitë private, janë punë që kanë përfunduar, nuk po flasim për çështjet që janë në proces. Qeveria detyrimisht duhet të shlyejë në mënyrë përfundimtare të gjitha ato punë, ato projekte publike me paratë taksapuzëve shqiptar, të cilat janë realizuar tashmë, për cilat sigurisht ka vënë të negociohet. Zoti Sejdara si thotë se problemi i dytë është mënyra se si ka menduar qeveria të investojë, duke u mbështetur tek të ardhurat e mbledhura. Sipas tij, qeveria mendon të mos kthejë borxhet, të marrë borxhe të reja për të nxitur ekonominë me investime në objekte tashmë të filluara dhe të vonuara, por nxitja më e mirë për ekonominë, thot ai, do të ishte pikërisht shlyerja e borxheve investitorëve që ata së pari të ndihen më mirë me bizneset e tyre dhe të vazhdojnë punët më tutje. Ndërsa analisti tjetër Gjergj Buxhuku, përfaqësues i organizatës Alp Konfindustria, mbështet idenë e heqjes së tavanit të borxhit prej 60%. Ai thotë se buxheti i ri është një buxhet emergjence, ndërkohë që ky vit është më i vështirë nga të 5 vitet e krizës ekonomike evropiane dhe botërore. Duke qenë se janë udhur në mënyrë të ndjeshme kreditime nga bankat e nivelit 2 në kufi historik, së dyti është ulur ndjeshëm konsumi për arsye objektive dhe psikologjike nga ana e qytetarëve shqiptar, atëherë investimet publike të vetme të cilat mund të japin një farë nxitje të ekonomisë në këto kushte është vetëm shtimi i investimeve. Zoti Buxhuku thotë se edhe viti 2013 parashikohet të jetë një tjetër vit i vështirë, prandaj kur bankat kanë ulur kreditimin në kufi minimal historik dhe qytetarët kanë ulur konsumin. Këto të dyja mund të sjellin së bashku një bllokim të ekonomisë, ndaj vetëm një nxitje për ekonominë, thot zoti Buxhuku, mund të vijë nga investimet publike, ndërkohë që vitin tjetër nuk priten as privatizime të suksesshme dhe zgjedhjet parlamentare janë pas 6 muajsh. Sipas tij, nëse ndalojnë edhe investimet publike për të shlyer borxhet, siç propozon opozita, atëherë ekonomia shqiptare do të përballet me vështirësi shumë herë më të mëdha. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.